Këtë të premte është dita e fundit për aplikimet në skemat e subvencioneve bujqësore. Fermerët janë paraqitur në sportele për të përfituar mbështetje financiare për naftën, blegtorin, bletarin dhe sektor të tjerë të prodhimit bujqësor. Procesi i aplikimit ka qenë më i lehtë krahasuar me vitet e mëparshme. Sipas fermerëve, periudha më e gjatë e aplikimeve ka shmangur radhët e gjata dhe ka lehtësuar punën e tyre në terren. Ndërsa në ditën e fundit të aplikimit, për shkak të motit me shi, shumë prej tyre kanë shfrytëzuar mundësinë për të mbyllur aplikimet. Po, për lop 15. Ka padur punë tjera. Jo, e thjesht, shumë e thjesht. Ka përpura vetë mirë, vjetë. Po, sa për la shpenzimet e... Po, që si se subvencionimi e shumë i pak tash. Për lopa 10.000 leka të reja, se arritot kosto është, vetëm. Një pjesë e mirë e aplikuesve kanë qenë përfitues të mëparshëm, të cilët e shohin subvencionimin si një ndihmë simbolike që mbulon vetëm një pjesë të vogël të kostove të larta që kërkon mbajtja e baktive. Sipas tyre, një lop ka shpenzime të konsiderueshme dhe ndihma që përfitojnë nuk është e mjaftueshme për të mbuluar nevojat vjetore të ushqimit dhe përkujdesjes. Ishim të angazhuar me punën. Sot ishte koha me shi, u liruam dhe erdhëm t'i bëjmë aplikimet. Për baktinë, lopë, kryesisht. Po ne jemi grupuar si shoqëri dhe do bëjmë 10 lopë për 5-6 fermerë. Kemi marrë. Po 100.000 lekë për lopë. Pa e mjaftueshme sa është, po ka që jep qeveria. Ka shumë shpenzime, po ka që është aplikimi. Po, të thash për një orë për një vit i vete shumë, po të llogaritësh një denk me jonxh është 10.000 leka. Imagjinoj ajo do ta konsumoj brenda ditës, një lopë. Dhe llogaria del vetë. Po edhe ja vlen, edhe se ja vlen, po ne do merremi se këtu jemi. S'kemi nga mbajt. Ka edhe fermerë që po aplikojnë për herë të parë, të cilët janë organizuar në grupe të vogla për të përmbushur kriteret. Ata theksojnë se blegtoria kërkon përkushtim dhe investime të vazhdueshme, ndaj çdo mbështetje është e rëndësishme, pavarësisht vlerës. Jemi bërë grup, jemi 8 fermerë dhe ka bosh lopët. Kush 2, kush 1, si vetë aplikoj. Me mundim shpenzimet, se blegtoria do shumë ushqimtaje. Kështu që ne sa kemi mundësinë mbajmë ai lop, ose 2. Në disa raste, procedurat e dokumentacionit kanë qenë pengesë për aplikimin në kohë. Mungesa e dokumenteve për tokat me qira apo kartat e identitetit të bashkëpronarëve ka bërë që disa fermerë të lëvizin në minutat e fundit për të dorëzuar aplikimet. Se kam mbaruar akoma. Po se kërkojnë ca dokumenta i si plotësojnë do të... Po do t'i plotësojnë me që. Po këto kartët e identitetit të personave si kam marrë toka me qira. Për naftën. Edhe kam aplikuar dhe për blegtorin. Kemi një 20 kere lopë. Jo, kemi përfituar zhoradë. Nga 100.000 për se cili lopë. Për mjaftueshme se është, po edhe pa iqë, mire është. Po kosto ka kosto. Sipas drejtorit të drejtorisë së bujqësisë, Vullnet Gjolla, këtë vit është të shënuar një interes i qëndrueshëm krahasuar me vitin e kaluar. Vetëm për skemën e naftës janë regjistruar rreth 10.300 aplikime në qarkun e Korçës. Ndërkohë, edhe për skemat e tjera si ajo për baktitë e imta, blegtori dhe bletari kanë pasur një pjesëmarrje të mirë. Sot është dita e fundit e aplikimeve. Kemi pasur një interes të lartë nga fermerët gjatë ditëve të aplikimit. Si vetë ka pasur një risi ku afatet e aplikimeve kanë qenë më të gjata se sa vitet e kaluara. Kemi pasur afërsisht një muaj e gjysmë për të aplikuar dhe fermerët nuk është se ka pasur dyndje siç ka pasur vitet e kaluara. Ka pasur disa skema për të cilat fermerët kanë qenë më shumë të interesuar se sa skemat e tjera, kryesisht në qarkun e Korçës. Kemi në skemën e naftës rreth 10.300 aplikime, pra afërsisht jemi thuajse në të njëjtat aplikime të vitit të kaluar, megjithatë mendojmë që kemi akoma afate, sportelet e drejtorisë së bujqësisë do të jenë hapur deri në orarin zyrtar, por jo vetëm, edhe nëse do të ketë radhë fermerësh në këto zyra, do të qëndrojnë hapur derisa të mbarojë fermeri i fundit, por edhe ata fermerë të cilët nuk do të aplikojnë gjatë orarit zyrtar kanë mundësinë të aplikojnë online deri në orën 12 të natës. Për sa i përket 3 skemave të tjera që kanë pasur interes fermerët e qarkut Korçës, ka qenë skema e të imtave, që ka pasur afërsisht 680 aplikime, ka qenë skema e blegtorisë ku kemi pasur afërsisht 690 aplikime dhe bletaria ku ka pasur afërsisht 720 aplikime. Pavarësisht pakënaqësive për vlerat e subvencioneve, fermerët shprehen të vendosur të vazhdojnë punën në bujqësi dhe blegtori, pasi për ta kjo është jo vetëm një mënyrë jetese, por shpesh edhe e vetmja mundësi për të siguruar të ardhura.